الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على أشرف الخلق والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فلندريني تقن بتم الله تمنير أبسلوتا صلوات بمحمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم شوق تاتي إذا تتشي بسلمة مير ديل دي تنك يا ميتت اتفرمين سات تشتين اتسلات تشتين është përmend si problematik tek krijesat më të mira nëse ata e kishin bë. Ato janë të dërgumë të Allahut alayhimus salam. Allahu xhallahu ala ka zgjedh prej bijve të Ademit pejgamberët. Dhe të gjithë pejgamberëve Allahu subhanahu wa taala u ka shpallë një gjë të përbashkët. Të gjithë pejgamberëve. La in ashrakta ليحبطن عملك ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك كم يشبال تيه محمد صلى الله عليه وسلم وإلى الذين من قبلك لا تشيش المهرد ستر لئن أشركت كيف تفرمو له نسيبا شرك أرتاق الله ليحبطن عملك رسولتات يشت أسجسون غيبرات Kjo dua, namazi, azhërimi, sadakaja, gjihadi, ka vepër më të madhe se gjihadi, s'ka, gjihadi, gjitha veprat, shkin hoq, binuj, la in e shrakt, nëse ti i ban shirk, Allahut, la in, pejgamberi Allahut zbën shirk, ma dhe s'ka pejgamberi Allahut që është afru nga shirkot, jeshtë, jo shirk me mu, a thu vodë Allahu Gjellar, nëse e ka dit, ma dhe i ka zgjedh, dhe për zgjedh, Dhe dërgum të vetë, kujnë i drejtojtë Allahu Gjellera në të fjarë? Nejve në drejtojtë mështë. I thotë Muhammedit, sallallahu aleyhi wa sallam, qëllimi është të na, la in e shërakt, o biri Ademit, o kërjesë Allahut, nëse më bën ortak muë, nëse më barazon muë, me dikan për kërjesëve, la in e shërakt, la jahbatan në ameluk, do të asgjësot dhe pra. Barazia e krijesës me Allahun subhanahu wa ta'ala i kushton njeriut shumë. I kushton ka njeriut shumë. Me po, kjo qështja është përblimit dhe dënimit. Kjo qështja është përblimit dhe dënimit. Qështja është gjësimit të veprave nuk është sikur berzat e New Yorkit dhe Frankfurtit dhe të Londonit. Berzat atje hipin dhe zdripin. Euro dhe dolari hipin dhe zdripin. Dhe ato që i mirën me këto sene e dinë. Dhe zemrat ju dridhën shpesher A janë shesum Mi po kjo s'ka të boje me shpërblimin e dunjas Nuk është biznis i dunjas Kjo ka të boje me përfundimin ton si njerëzi Ka të boje me lumëturin ton të amshushme Përgjithmonshme Dhe mjerimin ton përgjithmonshëm Allah në rujt Dysen e vlasën Ferikun fil gjenneti wa ferikun fil sa'ir Allahu Gjellera ka thonë Një grup i njerëzve do të shkojnë në gjennet e një grup i njerëzit do të shkojnë në gjehenem ato që mbesin në gjehenem për gjithmon janë njerëzit të cilet ka në vdek ka ndru jet ka përfundu jetë e tyre fundi jetës e tyre ka përfundu me qka? Shirk le in e shrakt nëse i ban shirk Allahot do të thotë ti Muhammed sallam, nëse ban shka në gjuhën e sakakit të pari në gjuhën e shqiptarë nëse ban shka nëse ti i ban shirk ortak Allahu subhanahu wa ta'ala la jahbatan në ameluk të ukit ka arthë nun nun i vërtetimit kjo med vërtet dhe të asgjësohen vepërt a pse punoj njërzit a s'punoj njërzit për rezultat pse falen njërzit pse mundohen njërzit pse lodhen njërzit pse hargjojmë energjina pse hargjerojmë na a nuk dojmë rezultat a e presim një dit na ku të dalim para Allahu subhanahu wa ta'ala a dit dhe i dërgumi i Allahu sallallahu aleyhi wa sallam i prat njerëz e këti umeti nëse këna pa dërgumin ton ama e përmendim, e dojmë apo jemi të gatshëm u sakrifiku për ta sallallahu aleyhi wa sallam apo i shkon një qast me taku ata më i mirë se gjithë jeta jonë apo sallallahu aleyhi wa sallam a i prat ty e mi për ti nuk mundesh me taku ata se bedel të ba'dahu kënë rëshu pas ati nëse i ban Allahu të shirk nëse i ban Allahu të artak anë e vlazni Ta marim atë glupën e koncentrimit ton, fokusimit ton njëtë,
le të fokusohet jeta jon, shpirti jon, mundi jon, energjia jon, le të fokusohet në ta që Allahu mos gjenë ty e si rob, si birja ademit mi bashirk. Wallahi si ka hije birit ademit mi bashirk. Wallahi si ka hije krijesës mi bashirk Allahu subhanahu wa ta'ala. Si ka hije asë një personi për njerëzë në dunja mi bashirk. Ortak Allahu subhanahu wa ta'ala se aj Allah gjithë të mirën e ka dhane, gjithë të mirën e ka falë. Allahu gjellu ala. E si ti e barazon Allahu me krijesën. Edhe krijesën me Allahu. Si ka mundësina me konsideru barabart. Aja i cili është një. Dhe kur thurë se Allahu është një. Aja është unikat. Aja është i përsosur gjellu ala. Aja është absolut në cilësit e veta. A krijesat, njerëzit, kur janë shpirt dopt, kur janë me fuqit dopt, kur janë me mendjet dopt, kur janë me besim të dopt, me iman të dopt, me mos njohet dopt, me gjehel të madh, me njëranës të madhe, me ersim të madhe, me tërë të madh, zjekën për a veti, qka bëjnë? I bëjnë artak Allahu subhanu ta'ala. Në këtë në gjukimit, këna përmend, se do të delë birja ademit për Allahu subhanu ta'ala. Në do të dalim për Allahu gjellu ala. Do të delë njëri ju që i ka bëhë shirkë Allahut. Do të delë njëri ju që i ka bëhë artak Allahu subhanu ta'ala. Dhe Allahu gjellu ala do të thotë, o birja ademit. I cili është i vogël dhe imët edhe me mendje edhe me trup edhe me gjitha që i posedon. O birë i ademit, po ta kishe pas dunjan sot, të gjithë ndore ndane. Po të kishe konti imbreti kësaj dunjaja. A e kishe dhuru dunjan, a e kishe dhuru këtë gjithë këtë botë që sot njerëzit po bojnë lufta, lufta e parë, botërora e dyte, trejta, pritët, ajo tjetra dhe kjo tjetra dhe plët prej lufta që i këtë bo, dhe parandorë dhe parandori që kanë shkut shumë ta. O birë i ademit, a e kishe dhon? Po të pozot, kishe dhon. Bela, po si jo zot, e kisha dhon. E Allahu gjellarë në e këthen neve filmin në dunjan, a thot neve. Po dhëmë marrë nga mësim për ati birit ademit, i dhe me gjëgimi që i ka bashirë për Allahu gjellarë, dhe shkon gjehenem për gjithmonë, në dunjan kër ishe kom kërku diçka që e shumë e rogull, e Allah të shirke bi. Mës të më bëshë artak. Qka? Allahu gjellarë kërkom për neve si bërë artak. E qka është shirkë o dozni? Në ndesin e djeshëm e përmendëm qka është islam. Dhe cilin islam, Allahu e dënë për njeri në ditën e gjykimit. E qka është shirku? Qa është e kundër të islamit? Shirku është e kundër të islamit. Neve nuk kena mundësi me kuptu islamin pa e kuptu shirku. Asë shirku pa e kuptu islamin. Të dyja duhet pa tjetër mi kuptu në këtë mënyrë. Dhe kjo është menhegji Allahut në Kuran. Allahus në e përmen neve vetëm gjennetin, po edhe gjennetin në glasni. Nuk në e përmen vetëm mëshirën e ti, po edhe hidhrimin e ti, apo? Edhe se në ka të regu se, mëshirën e ti e te kalon hidhrimit. Të Allahut subhanahu wa ta'ala. Mi po, në i përmen të gjitha. Nga se janë oponenta, janë cilësi, janë faktor që duhet mi marë parasysh besimtari. Kanë thonë djetarët islam, shirko është tesvjetu l-makhluki bil-khalik bisarfi eji nauin min enua il ibadah. Le, barazimi i krijesës me krijusin bisarfi eji nauin min enua il ibadit i lehu duke ja drejtue një loj prej lojit të ibadetere që i takojnë vetëm Allahut krijesës. Pra fillimi i definicionit të da barazimi. Barazimi e kuptojnë njerëzët. Presjeneve ma thjeshtë në krasën e parë që mësohet. Se mësohet njerëzët, edhim barazimin që pashtë. Në vëllazni, si kur që i mësohet njerëzët, vëllahi, dhe tjetës përdishtë me kalimin e kosë, a edhini se barazimi si barazim. Barazimi si barazim. Bot ishtë drejtë të njerëzët. Mi thonë dikujna për njerëzët një ishtë i barabartë në tishtë, ti qatë sytë, ti vodalli, ti si tamam. Ama njetë e bojnë këta vëllohi, njetë e bojnë njerëzit ta. Dhe tjetës e përdiqme, për të mbrojt zulumin e vetë, një ishi bojnë pesh, një ishi bojnë dheqe, një ishi bojnë një qimë. I barazojnë të. Në matematik i bojnë barabartë të këto, njetën e vetë. A nuk janë që sharak njerëzit? A nuk janë naiv njerëzit? A se mërë të kanë që dënim të Allahu subhanu wa ta'ala? A në vlasni, pas ishe njerëzit me jetën e vetë, dhe me nxarjet e jetës e vetë, me kaderin që jetojnë, e bëj kanë këtë zulum të madh, e jetoj kanë këtë zulum të madh. Allahu ka qenë pejgamber, ka lënë libra, ka lënë hoxhallar, ka lënë dituri, na e ka falë Allahu gjuhën, të mirë mi vesh, komunikim na pas ka falë Allahu gjellala, verbale, jo verbale, elektronik tash, edhe loj loj komunikime që edhe mënyra për me nëzahën dituri, ka lënë Allahu gjellala, andaj ka falë Allahu subhanu ta, inna Allahe la e lëfiru anju shrakebi. Allahu s'falë asesi t'i bërë shirkati. Andaj, a njeri cilë e vdes me shirkë, a njeri cilë e përfundon jetën e vetë, dhe i ka bërë të akë Allahut subhanahu wa ta'ala, a i person nuk ka hise në mëshirën e Allahut subhanahu wa ta'ala që është gjenet i ti. A i person, këta thimin, a? Jo, nuk këthena. Këta e thotë Allahu gjellë vara, kryu si jonë,
sepse Allahu subhanahu wa taala ka marr besën vetës. Se nuk ban zullum. Allahu xhela nuk ban zullum asni fi, as pa. Me pollazni. Kur ndodh problemi që njerëzit ta bëjnë 100 babat me 500? Kur ndodh problemi? Kur ndodh ky problem? Ky fenomen shumë i keq te njerëzit. Kur ndodh ka? Kur vallahi ata nuk e din tasvitul khaliq bil makhluq, apo tasvitul makhluq bil khaliq. Barazimi krijesës me krijuesin ndodh ka në atë moment kur njeriu nuk e kupton veçrin e vetë, sa është i vogël ai e sa është i madh Allahu. Kur na nuk e kuptojmë se sa është e rëndësishme puna jonë. Në momentin që biri Ademit i jep përparësi punës vetë dhe e zmadhon punën e vetë. Në momentin kur une i mamlëkun e zmadhoj e bajtë madhë. Në momentin kur na i zmadhojnë asendet. Ato nuk janë qashtë mëdhoja. Në të moment ndryshot matematika. Një ishi bëndë dysh, dysh i katërshë edhe kështë mëdhoth. Ndronë matematika, bëndë problem kjo. Edhe këto barazime nuk bëna ekuivalente ma. Nuk janë barabartë të këto. Këto barazime janë gabim krejtë. Këto formule që ishin numra gabushëm, rezultate gabushëm. O, lasni, me konë që njëtë në qesin numrat gabim, s'ka problem, letë falimenton njëri, s'ka problem, se japin ndim sociale njërës, s'ka problem, nuk vdes, nuk janë të vdek njërës, tja. Ama në ditën e gjykimit, a ka ndima sociale? Në ditën e gjykimit, a ka avokat? Në gjyqet e njërës vërto, avokati pagun, s'ka problem. Njoni e vjetë këtë dërgjavën, tjetëri e vjetë një kashtë me traktor, njoni haburgin, tjetëri del jashtë, edhe botë irnel bile për tjetë. Ligjën e zullumit dunjas. Kjo dunjas është. E ta Allahu subhanahu wa taala çka mushrik. E ta Allahu xhellahu çka pas ka i person që i bëj ka shirk Allahu xhellahu ala. Pse përmendëm ajetin e sotu zunar? La in ashrakt. Nëse ti bën shirk Allahu subhanahu wa taala. La yahbatan amaluk. Allahu xhellahu ala pas ka dashme na tregon edhe. O Muhammed sallallahu alaihi wasallam, ka thon. Po edhe ju o ummeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ju më skujtëni se ka, une kam hatër në këtë mesele. Se madhënia Allahut është me madhe nga gjitha. A ne këtu të qëndronë sebepi, shkaku, kryesor nga i cili inicohet shirku. Nga qka? Nga jo se njëri nuk e din madhënia Allahut, sa është i madhë Allahut gjellë vajle. Mushrikt, gjatë historis, ato të kurashitët, e Muhammedit a.s. dhe tjertë, i kanë bërë shirkë Allahut subhanahu wa ta'ala, kur ata në mendje kanë pasë dvogël Allahun. A dvogël, shumë dvogël? Jo shumë dvogël. A me kanë paramendu Allahun shumë ma të vogël se ajo se sa e meriton Allahu subhanahu wa ta'ala. E kanë te i kaluat limit të kuq, atë hvi, të kuqe, atë kufi, ku Allahu e meriton për vetë. Edhe kanë dhënë Allahu gjelar atë deregjë ma të vogël. Prandaj, nëse na kemi në zemër, këto se një në zemër, më bërtham të na, ti mund është sa dush mushtir, na, kemi shantë mushtir, sa të dojna, mi por nëse jemi rritë në rrath të shirkut, nëse jemi rritë në rrath të shirkut, ku shirku bëhet në trend të njërëzit dhe e merë atë trajtën e vetë, formën e vetë, ha? Si kur edhe materja si materja, shumë nëse është në formën ndryshme, po ka ajre, ka lange, ka substancë e ngurt, e kështu më rath, edhe shirku si shirkë ndronë të njërëzit, edhe shirku si shirkë ndronë të njërëzit, formët trajtët i ndronë, i të leuën, bëhet njëra njëra, bëhet benetën, lëdhe njëra është i paracitet njërëzve, si pas asaj që qka njëriu ka pasion, qfar epshi ka. Qashtu edhe paracitet shirku. Andaj, nëse Allahu është i vogël dhe me ndjen tonë, atë të me ditë madhinë Allahut, kush është Allahu xhellahu ala. Njerëzit që tallën me fenë Allahut, njerëzit të cilët punët e vogla i minimizojnë, punët e vogla i dukë nësy, ta hsebunehu hajina, me ndërën se janë punët e vogla, të mëdhojtë Allahu. Në mëdhojtë Allahu xhellahu ala. Andaj, na muslimat, nëse dojmë me shpëtu dhe rinë fonë, nëse dojmë me jetu të anë si duhet sikur që Allahu knaqët me neve dhe me taku për jamerin sallallahu alaihi wasallam nesër e me pi uj prej dorës e ti të ndërshme dhe mos mu eshtë kur njëherë dhe me hinë gjenetin e Allahu me kalu urë në siratit, nëse dëshërojmë të sende na, atëherë duhet pa tjetër me kuptu, mi kuptu këtë sende sikur që Allahu donë, jo sikur na, e shejtani dëshërëm na mi kuptu sende sikur që na dojna, sikur që na kanët neve, sikur që ekzistor ajo matematik, ato regula, ajo logik e deformume. Ka diloj logik e shmazdim. Nëse logika e njëriut emocionale, e jonja, në kena mërzi, në kena qef, në kena gzim, në kena relaxim, lumëturi, edhe e kështu më rafë, perceptim. Nëse logika e jon emocionale, në mund neve, dhe e mund logikën e shëriatit, apo logikën kuranore, të na, atër vjen shirkë me kalimin e kosë. Shëtani nuk vjen, mi thonë birit ademit, banë shirkë allot me jëherë. Zarafila e shirkët është dalë gadalë.
duke u kap të sebepet e jetës tonë. Në ato pika ku biri ademit apo shëshëria është me e dopt, që ti prek. E këna përme një dërës, nëse në pikë është njëri me e dopt. Pika me e dopt e njëriut është më kati. Kura e banë gjunajnë dhe njëriut e ndinë barën e gjunajt. Apo? Ti banë gjuna, edhe s'ka birë të ademit i cili ka natyrë, normale, e nuk e ndinë barën e gjunajt. Vjedhja, rena, mashtrimi, edhe kështë më radhë. Shkon të shpia ma, nuk zë gjumi, thot, qish e lashbet, qish e mashtrova, qish, qka, kjo, a të mundon të? Të mundon këtu. Sa që ka njerë zevrasin dhe i kanë hinë burka i vetë vritit në burka, së në duran. Bara. Atër kjo është një sebe, këpo? Të pop dhe i nuhi të lesa në Zadafila e shirkut ka qenë, ka thonë Ibn Abbas i radhjohan, të lemme nusi e ilmu obidet, kuru haru dituria, pe amërët Allahot, kuru haru dituria Ademit a.s. dhe të uhidit, ubidet, fillun t'i adhuroj njerëzit, si? Me vdekjen e njerëzve të mirë, me vdekjen e njerëzve pozitiv, me vdekjen e njerëzve të cilët i kanë marrë njerëzve dhe faktikisht o kanë tregu rrugën e teubes dhe pendimit, me vdekjen e njerëzve të cilët njerëzit kanë ditë me u largu barën e gjunahit njerëzve prej zemrave, nga se gjunahit ka thekaj, ka barë. Mushrik t'i kanë thonë, pejgamberit s.a.s. Wal nahmil khatajakum, t'i bartim nga barën t'yje. Wal ehmilun nga ethkale me ethkalihim. Allah Gjallat ka thonë, do t'i bartim barët e vetë dhe tjera të njerëzve ta. Ethkale, mbi ethkale, barë, mbi barë, do t'i bartim ata. Këto kënë Zanafila. Zanafila e njërët, pra, kana duke mbështet të dikush për njerëzve. Thonë, filoni ka mundë si pak me një falë gjinat mu, si ko qesh feja krishterizm. Krishtert janë derivat i asaj. Dervishat e sotshëm, sufit e sotshëm, janë derivati që asaj. Shehu, shkon të shehi pak, shehi të kalzëm dhe ertin nga elin, edhe shehi të sos mund të kjetë. Atë barën që i kim rejna, pak e thladit, faktikisht. E mërë një akull, usos. Nëse plegos është dikone, po, a mi aktojnë vetë me mërë atë akullën e usos. Jo, në qëtë moment, po, më dush me shku mjek, po atjetër. Kështë, kjo është jeta. Kjo është puna e shirkut. Kjo është puna e birit ademit. Pastaj çat gjenerat njerëzve, ata kanë filluar me vizatue. Kanë filluar me vizatue. Nesran yaukun yaguthan edhe kështu me radh. Ato njerëz të mirë që janë kanë. Që ju kanë vënë humanitarin kanë. I kanë përkujtuar. Dhe të tjerë, pastaj gjenerata e dytë i kanë bën skulptura në puta, sikur që janë këto mbështat. Tanë, i kanë bën puta, pastaj gjenerata e tretë kanë filluar me adhuru, kanë thonë, po kur s'ka shi, bën na mirë këta ato më të afërt Allahut. Dëmon, Allahu më zvoglu në kokat e tëra. Që Allahu më direkt më nëshme lutë. Qështë kanë thonë? Kanë thonë të Allahu më du të më shku me mësita. Që ku që shkot të mërat një të kretar të sotit. Me mësita. Kanë thonë të Allahu shkot me mësita. Ma, walillahi l-methelu l-a'la. Shë e mbëjtë Allahu të jenë matë lartë. Allahu nuk është kryes. Allahu nuk është Herakl. Allahu nuk është Amerik. Allahu nuk është qka me ndojnë njerëzit. Allahu shumë më i matë saj e qka me ndojnë njerëzit. E nga meri s.a.s. përmendëm se ka kesh ma të jahudi cili s'ka dit një adhën hakun Allahu. Se ka madhësin Allahu, madhështin Allahu së është, lartësin, latë madharineve të se ka Allahu gjelera. Këti njës, Allah kështu është edhe me mashiren Allahu, kështu është edhe me dënimin Allahu, kështu është edhe me kryimin Allahu, kështu është edhe me riskun që Allahu në jebë, kështu është edhe me mështetjen, bire ademit nuk mështetet e Allahu, mështetet të sebepi. Kush ka para me qatarri, s'ka lidi. Në shtroj vati. Me filan magatin, me filan miliarderin, me filan milionerin, me filan pushtetin, me filan partijen, edhe kështu më rrath prej sebeve që i lidhët njerëzit, kjo shikë. Të sujetu në khalik i bil makhluk, barazimi i krijesës në krijusë. Fi shejin në diqka prej i baletëve. Duke i adrejtu qatë i badet që i takon vëtëm Allahot. Në përmendim për shumë, shpresa absolute, kujnë e takon? Vëtëm Allahot. Për shumë. E ki një smundje, ajo smundje vetëm për Allah të shërot. Nëse vëvan shprejse më Allah të mjeku. Mjeku a sebep, du të me shku të mjeku sa a i sebep. Obligim fetare ki me lip ilaqe. Mirë po, mjeku s'ka mundë si me snosh, Allah u snosh. Allah u të snosh, Allah u të furnizon, Allah u të gjenë pun t'yje. Allah u t'je post t'yje. Jo njerëzit, jo njëfësia. Jo rrug të shtemta, jo rrug të arave, jo rrug të maleve. Ha u të bani i drejt ka Allah u gjelë gjesht. Rruga e rrasht që është, e drejt ka Allahu Gjellewala. Këto djaftës le e thitin. Këto djaftës ka mërak rrugë të shkurta me gjithë. Nëse njëri është ingot shumë, njëri do në shpejt sendet. Hane, nuk duhet biri ademit me ranë këto sene. Sa për ilustrim, Allahu Gjellewala ka përmen, të Allahi in kunna lafi dhalari mubin, idh nusawikum mi rabbil alemin. Ne paracet një skenë
s'kem të ditës gjykimit. Në gjenem kur të t'hin, njerëzit, paria, e ratët poshtët. Kretarët e partijave, edhe gjemat i partijave. Ata që i kanë knishkat, me vetë. Të ku që e më vetë. Gjithë, papa zbashku me ato kristarët. Aj, kretari sinagogas atje me ato tjertë. Të gjithë, Bashar Asadi me ato klishat e vetë. Të gjithë, Putina, Amerike, tjertë. Gjithë, idhë nëse u ikëm bërë bërëmi. Që ka me thënë gjemati? Kamera pishmanë, ama. Kamera pishmanë. Kur ta shojnë vetëm të zhgënjim. Ku jeti, ku janë miliardët, ku janë parat, ku janë senet. Tallahi, pasha Allahun, in kunna fi dhalali mubin, pas të mi qenë na në devijim të qartë. Idhë nëse u ikëm bërë bërëmi. A ditë ka në kur në u barazum juve me Zotin e botëve. Thua problemi. Pra, në dunja, ka diqka ma të keshë se bomba atomike? Hiroshima, Nagasaki, e qaj njërës të përmenda, po. Hiroshima, Nagasaki e shirku i njërët në dunja. Nëse dhe me ditë na, shirku, na, nëse bëna shirk, ajo është një plasalitje shumë e keqe, jona. Hatë në të gjungë të atomet keqe, se besimtari shkon shahita, Allah u gjëllevare. Se ka problem besimtari ta. Anda frigon për islamit ata. Andaj edhe moti kanë filluar të me luftu islamin. Andaj moti e dinë se ata do të vjen Isa alayhis salam, do të vjen Mehdiu, do të kemi probleme shumë me muslimant, edhe me policinë e muslimanëve. E dinë këta. Ama na muslimanë nuk do të më frikojë vëllazni. Nëse ti nuk i bën shirk Allah, a vallahi nëse i bëni shirk Allah, po çoftë edhe të vogël nëse i bën as keq, edhe pse nuk mbet në xhenem njëri për gjithmonë. I bën keq, mi bën shirk Allah, nuk i ka hije bëhet ademi mi bën shirk Allah, subhanahu wa ta'ala. Në dunjë më thon dikush, mas 20 vjetëve, vallahi se ki bë këta, këta e ki bë. A shok? A duhet me quen psikoanalist? A duhet psikologin me konsultu pa tjetër? Notat fillojnë mirat në zansit, është i lathë, i këput. Me të kaldu dikosh, se kishe pas, bo, këta këta kishe pas. Keq, a? Shumë keq. Po shirku? Po zot i thu diku tjetër? Po që të kolarin i ebë diku tjetër? Po që të nëshkrimi i ebë diku tjetër? Allah është i dhru me tyje. Ti i pajtu me demokracin, nuk ti i pajtu me Koranin. Ti i pajtosh me shirkun, pajtosh me një lidhje tjetër e cila lidhje nuk është valide te Allahu xhallahu ala. As Muhamedi sallallahu alaihi wasallam se ka pas drejtë me afër gjunat njerëzve. Maksimumi që ka pas drejtë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, istaghfir lakum. Ka kon falë për juve, bani istighfar që te mushrikët e ka ndalu Allahu Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Ka kërku për axhën e vet. Ka kërku për Abu Talibin, që kon burr, kon i but, i mëshirshëm me muslimant, ka sakrifikuar jetën e vet. Tre vite ka qenë në burg për Muhamedin sallallahu alajhi wasallam, jo në burg të Çutkës, jo në Drezov vllazni. Ka qenë në burg, në të cilin burg ngrohen njerëzit gjefe. Të cilin burg? Dhe shkaku i vdekjes së Hadijës radhiyallahu anha ka qenë burgu. Tre vjet në burg. Më para menduat Muhamedin sallallahu alajhi wasallam, i cili nuk i është dhënë zgjidhje për diçka, për dy sene, vetëm se ka zgjidhë matletën. Muhamedi sallallahu alajhi wasallam e ka zgjidhë matletën burgun 3 vjet e jo shirkun. A kuptoni këtë? A vini qartë? Sot njerëzit me logjikën e vet, emotive i masin sinë, jo me logjikën kuranore që ka pas Omer ibn Khattabi, Abu Bekri dhe tjertë, i masin sinë kur vinë sinë dhe thotë, e po banë mes dy partijave mes gjithë, këtë me e mi pa për shqiptarë. Këtë cina u api gjakin në pamuk, si pikështu me cevë, po me pamuk e pe. Kjo është problem. Po flasë për disa prej problemeve, se ka probleme shumë atë më dojë në botë. Kjo është realiteti i shirkut. Nga i cilë du të me ikë vlasnihna, si kur që ikë për e vdekjes. Si kur që ikë me instiktiv tam prej sendeve që të bëjnë damti. Si kur që ikë për luhanit, ikë ma shumë prej shirkut. Asë mos rrëme njerëzë që e praktamujnë shirkun, asë mos indogjato njerëzë, asë mos rrëme ato njerëzë të cilat e zvoglojnë këtë qështje, asë që i thëjnë se së shkurgjaj që e nuk një punë e vogërë, edhe mos rrëme ato njerëzë të cilat mashtrohen vetëm me përkatësime, se vëllohi ditën e gjykimit përkatësimet nuk ju bëjnë dobi njerëzë. Kuptoni ta? Përkatësimet që i bëjnë dobi njerëzë. Andaj Allahu xhallahu paska filluar prej njerëzë me autoritet më të madh pe anart. Pejgamberi Allahu janë njerëz me autoritet më të madh. Ato s'kan pas dhëra përpara, as docent përpara. Dërgum të Allahu, të cilët ndoshta kur kanë ardhur beduin në xhami, s'kan ditë për vetë kush është Muhamedi. S'kan pas as i çau më të mëdhoja. S'kan ditë kush është. Ai ku Muhammed kanë. Kush është prej Muhamedi? Edhe sahabët kanë vazhduar traditë. Abdurrahman ibn Auf ka qenë miliarder i sahabëve, ama s'është dalu për rrobat vet. Kush është Abdurrahman? Ato këto sendi kanë pas me Allahu xhallahu ala. Ande kut është Allahu shumë i madh në zemrat e njerëzve, ato largën për shirkut. Dhe ndihma Allah të shtata. Kur shirku është në umet, atër ato njerëzit duhet më dënue,
apo do të marrë disa lëvizje, do të marrë disa kryenet, do të marrë disa tiran e zulumqar, si kur që ka Siria, ka mos në përdunja, kështë në mëral, që njerëz mi kuptu se për nime ki Bashar Asadi ka në konë tagi e tagut. Në kohën tonë, Dimitrin e në konë Siri, e pas të njëzë tagut të shke, po si të qesin njerëz, i mira Bashari, i mira Hasani, i mira Hiseni, i mira Maliki, apo Rafidat, musliman Rafidat, që shia Rafidit, shia musliman, ama kur ti vrasin musliman, kur ti presin musliman, shirka, po shirka, këci janë, zulumqar janë. Se është me keqet Allahu Gjellara? A shirkun që e kanë bërë Allahu tavaf në Qerbela, a fjallën që e thënë se 70.000 herë toka e Qerbela së është me mirë se qabja, apo vrasja njerëzve? Të Allahu që e qitra është me e modë, me keqë. A ma na njerëz dopë të nga qaqë, kur të nga pregë në tajmë neve të interesi, a këtu ka dhale se interesi. Lëpa jeme dhe lëpa jute. O sallillahu ma nëbina Muhammed wa akhir da'wana, alhamdulillahi rabbil alamin.